më 10. Dashi. Një nga gjërat më të rëndësishme është se ju do të keni mundësi dhe fat për të zgjidhur probleme të rëndësishme të lidhura në një farë mënyre në shtëpin tuaj ose pronën tuaj. Ndoshta më vonë ju do të merrni lajme nga një vend tjetër që lidhet me një ngjarje të pakëndshme në jetën e njerëzve që njihni. Jini të kujdesshëm me korespondencën ose dokumentat që do të prisni nga një qytet apo një vend tjetër. Në këtë muaj, planetët ose pritshmërit tuaja që lidhen me familjen do të kenë zhvillimin që dëshironi dhe për të cilin do të investoni energji dhe kohë. Ju duhet jeni të pranishëm në një mbledhje familjare për të cilën do të keni një fest ose marrëveshje paraprake. Do të përjetoni momente të gëzueshme ose një ngjarje të rëndësishme që përfshin një vajzë apo një grua të re. Arsimi, karriera dhe paraqitja publike e një fëmije do të jetë një nga ngjarjet kryesore apo angazhimet tuaja këtë muaj. Ngjarjet në lidhje me procedurat in vitro, adoptimi ose bamirësi lidhur me fëmijët janë të mundshme. Surprizat këtë muaj nuk do të jenë të këndshme. Në shumicën e rasteve ato do të kenë lidhje me të kaluarën tuaj ose me sekrete në familjen tuaj, jetën tuaj personale, gabimet e së kaluarës që nuk doni t'i mbani mend. Demi. Do të flisni me një grua rreth parave. Mund të jetë nga rrethi juaj i të afërmve, shefja e zyrës ose një përfaqësues i një institucioni bankar. Do të pritoni stres ose frikë rreth ngjarjeve në jetën e miqve ose të njohurve. Miqësia juaj do të sfidohet nga ndërhyrjet e njerëzve të tjerë në marrëdhënien tuaj. Në prill, ju mund të jeni të trishtuar për shkak të mungesës së njeriu të ngushtë në jetën tuaj, i cili është diku larg ose ka zotime të tjera. Është e mundur të keni angazhime më serioze ose më të vështira në lidhje me një pronë ose shtëpi ku jetoni. Ky muaj nuk do të jetë i favorshëm për zhvillimin ose lejimin e ngjarjes së trashëgimisë apo angazhimeve të tjera të ngjashme. Jeta juaj e dashurisë do të varet pothuajse tërësisht nga emocionet. Mund të ketë xhelozi ose keqkuptime që mund të shkaktojnë konflikte zgjatur ose ftohje të marrëdhënies tuaj. Për disa prej jush, një rast gjyqësor me natyrë financiare do të ketë një zhvillim të favorshëm, por nuk do të përfundoj tani. Suksesi familjar për të rinj tani është i mundshëm, kryesisht nga puna, biznesi apo aktivitete të tjera ligjore. Gratë mbi moshën 35 vjeç do të kenë përgjegjësi dhe angazhime më të mëdha në lidhje me paratë. Binjakët. Së bashku me një grua do të shpenzoni kohë, paratë dhe energji për të zgjidhur problemet familjare ose të pronës. Këtë muaj ju mund të gjurmoni realizimin profesional të një njeriu nga familja juaj që studion ose punon në një qytet apo vend tjetër. Do të keni kontakte me njerëz më të rinj se ju. Këto kontakte mund të kenë lidhje me punën tuaj të tanishme, me një projekt me të cilin jeni aktualisht i angazhuar. Do të mërziteni nga një lajm i pakëndshëm lidhur me një problem shëndetësor në jetën e një personi që njihni dhe zhvillimin e tij të pafavorshëm, të paktën në këtë fazë. Në terma financiar, ju do të keni të ardhura të mira ose të paktën mundësitë për t'i realizuar ato që doni. Shpenzimet tuaja do të jenë më të mëdha, prandaj planifikojeni mirë buxhetin tuaj. Mbajni parat tuaja të sigurta kur jeni në vende publike. Prilli përgjithsisht do të realizohet siç prisni. Surpriza të mëdha nuk ka gjasa të ndodhë. Zhvillimi më i mirë do të ndodhë në shtëpi sesa në aspektin profesional. Ka ndryshime të mundshme në shtëpin tuaj që do të krijojnë emocione të këndshme. Burrat e rinj të kësaj shenje do të kenë një muaj shumë të fortë në fushën profesionale, me mundësi për të dhënë një provim, për të bërë një prezantim apo, pse jo, një punë të... Gaforia. Nëse keni lindur në këtë shenjë në prill, do t'ju duhet të zgjidhni një problem duke u ballafaquar me një burrë.
Nuk do të keni asnjë arsye për humor të keq apo depresion. Prilli do të jetë një muaj shumë i suksesshëm, me shanset që keni ëndërruar për një kohë të gjatë ose për sukseset në të cilat keni hedhur shumë energji. Këtë muaj ju do të merrni ose do të dërgoni para që do të jenë të lidhura me një grua. Prilli do të jetë një muaj mirë për të rritur të ardhurat tuaja familjare për gratë mbi 35 vjeç. Jeta juaj e dashurisë do të ketë disa probleme. Ju do të përjetoni turbullira nga ndjenjat dhe dëshirat tuaja. Një çështje e vjetër dramatike dashurie ose martesa mund të jenë një shqetësim. Lajmet ose sugjerimet e këtij muaji do t'ju detyrojnë të mendoni seriozisht përpara se të jepni një përgjigje. Burrat mbi 35 vjeç do të jenë nën presion dhe do të detyrohen të zgjidhin problemet e tyre. Luani, përpara jush ka një muaj të ngjarjeve të rëndësishme, por të tensionuara, të lidhur me udhëtimin, me njerëz që jetojnë në një qytet apo vend tjetër. Nëse planifikoni një udhëtim këtë muaj, atëherë arsyeja për këtë mund të jetë shumë e rëndësishme dhe mund të përcaktojë të ardhmen tuaj, por shqetësimi apo tensioni nuk do t'ju ndihmojë. Ky muaj në përgjithësi do t'ju sjellë emocione, mbi të gjitha, ato do të ndikojnë jetën tuaj emocionale në martesë ose në dashuri. Ngjarjet sugjerojnë ndarje të përkohshme për arsye të ndryshme ose konflikte me ish-partnerët. Në prill ju do të keni një takim me një njeri për të cilin do të keni pritshmëri të mëdha. Premtimet ose bindjet që do t'ju jepen do t'jenë mashtruese dhe hipokrite. Nëse mbështeteni tek ata për zhvillimin e planeve tuaja të rëndësishme, më mirë të jeni të sigurt. Prilli do të jetë një muaj mirë për çdo gjë që ka të bëjë me fëmijët, si tuajin, dhe nëse punoni me fëmijët. Mund të keni nevojë të bëni biseda të rëndësishme ose të merrni një vendim të rëndësishëm për fëmijën. Ky muaj, sado i vështirë, është i nevojshëm për të shmangur konfliktet. Virgjëresha, këtë muaj do të keni mundësi për të arritur sukses në çështjet familjare, në jetën tuaj të dashurisë dhe çdo gjë tjetër që do të bëni. Kombinimi të gjitha këtyre gjërave mund t'ju sjellë përvoja dhe përparim të paharrueshëm. Në këtë muaj ju mund të merrni një rritje në pagën tuaj, një pozitë më të paguar ose, pse jo, edhe një punë të re. Në prill ju do të jeni në gjendje të harmonizoni marrëdhënie të rëndësishme me një grua ose të ndihmoni një grua të zgjidh problemet e saj. Do të keni mundësi të ktheheni në ide dhe planet tuaja të vjetra. Do të merrni informacione ose sugjerime të rëndësishme që do t'ju mundësojnë realizimin e tyre. Prilli do të jetë muaj mirë për zotimet që kanë të bëjnë me trashëgiminë ose pronën e prindërve tuaj, të cilët do të kenë nevojë për ndihmë. Këtë muaj ju do të përjetoni shumë surpriza. Në shumicën e rasteve, ato do të kenë lidhje me familjen tuaj, të afër nga afër dhe largë, me një angazhim të ardhshëm ose me martesë dhe ngjarje të tjera të ngjashme. Kjo do të jetë një kohë mirë për të zgjidhur problemet në martesën tuaj. Këtë muaj do të merrni pjesë në një ngjarje të rëndësishme që lidhet me një djalë ose një të ri. Peshorja, këtë muaj do të përjetoni një shumë llojshmëri surprizash lidhur me miqtë që janë pranë jush. Mund të krijoni dhe njohje të reja në rrethana të papritura. Prilli do të jetë bujar për ju në terma financiar, por kjo nuk do të thotë që ju duhet të jeni të matur. Do të jeni në gjendje të gëzoni të ardhurat tuaja të rregullta, parashtesë apo përfitime të papritura. Këtë muaj do të keni plane udhëtimi, kryesisht për arsye familjare. Shumë do të mirë presin mysafirët nga një qytet apo vend tjetër. Çfarë planesh apo shpresash që keni në këtë plan do të zhvillohen në mënyrë të favorshme. Mund të lindë ankthi ose paniku rreth një gruaje që do të jetë në situatë të vështirë. Në prill kujdesuni për gjërat në shtëpi.
zgjidhni problemet e familjes, blini gjëra të reja në shtëpi, hidhni një sy opsioneve të tjerve. Pasojë shumë të pakëndshme mund të lindin nga një gënjeshtër, manipulim apo mashtrim. Gratë mbi moshën 35 vjeç do të kenë momente frike ose shqetësime të mëdha për një ndryshim të papritur, vendim të vështirë ose mbijetesë të një drame njerëzore në lidhje me një antar të familjes. Akrepi. Këtë muaj do të ketë më shumë angazhime me një njeri të moshuar. Këto mund të lidhen me një problem shëndetësor ose për të zgjidhur një situatë tjetër të pakëndshme. Marrëdhëniet midis përfaqësuesve të gjeneratave të ndryshme do të jenë më të vështira dhe konfliktet mund të jenë të pakëndshme. Ky muaj do të jetë interesant në aspektin e zhvillimit tuaj profesional. Pasi tani do të keni një mundësi të re, ose më të mirë ku jeni tani. Njerëz të rinj në mjedisin tuaj të punës do të sjellin ide të reja ose një mënyrë të re pune. Këtë muaj do ta keni të vështirë të organizoni dhe zbatoni plane që lidhen me një fëmijë apo një nip. Nëse puna juaj është e lidhur me fëmijët, rezultatet do të jenë të parëndësishme. Të ardhurat në familjen tuaj mund të jenë baza e tensionit për arsye të ndryshme. Do të ketë komplikime apo vonesa me paratë që prisni të merrni. Këtë muaj ju do të keni mundësi të stabilizoni situatën e një të riu në familjen tuaj, i cili ka përjetuar në një dramë apo probleme personale në muajt e fundit. Vonesat e lajmeve apo informacione të rëndësishme mund të jenë mjaft frustruese këtë muaj. Megjithatë, ju do të merrni një, por kjo do të lindë shumë pyetje të tjera ose nevojën për zgjidhje. Shigjetari. Nëse keni lindur në shenjën e shigjetarit, në prill do t'ju duhet të kujdeseni për shëndetin e një personi nga familja juaj e të afërmve. Ndoshta kujdesi do të jetë në shtëpin ku jetoni, do me thënë, ju mund të përballeni me një trajtim në shtëpi. Nëse po udhtoni këtë muaj, keni kujdes me letrat dhe paratë tuaja. Paguajni të gjitha më parë dhe mos lini surprizat të papritura që do t'ju gjejnë të papregatitur. Problemet me një makinë private mund të kërkojnë një kosto për zgjidhjen e tyre. Konflikti me një grua në prill do të vazhdoj për një kohë të gjatë, por do të jetë shumë emocional, me shkëmbim të fyerjeve dhe akuzave intensive, madje dhe kërcënimeve. Jeta juaj e dashurisë nuk do të jetë e mërzitshme, por nuk do të jetë ajo që ju dëshironi. Dhe ajo që dëshironi nuk do të ndodhë as këtë as muajin tjetër. Ngjarjet e mira do të ndodhin në familjen tuaj, do të lidhen me të ardhurat financiare dhe fitim nga biznesi financiar. Angazhimi ose martesa në prill është gjithashtu i mundur në rrethin tuaj të afërmve. Gratë e reja do të duhet të kujdesen për babain apo gjyshin e tyre, të cilët do të kenë nevojë për ndihmë nga një person i ri dhe më aktiv. Këtë muaj, burrat mbi 35 vjeç do të kenë një marrëdhënie të fortë ose një angazhim të veçantë me një vajzë apo mbes. Bricjapi. Nëse keni lindur në shenjën e bricjapit këtë muaj, do të investoni shumë energji në zgjidhjen e problemeve tuaja më të rëndësishme. Një e treta e vitit ka kaluar dhe ju e dini shumë mirë koston e kohës. Mendoni për çdo propozim apo shans që do t'ju jepet, por nuk duhet të keni frikë nga gjërat e reja në jetën tuaj. Nuk ka asgjë që nuk mund ta bëni, veçanërisht nëse keni ambicie të mjaftueshme. Shumë prej jush do të presin zhvillimin e planeve ose projekteve që lidhen me një pronë ose një fermë. Gjërat po zhvillohen ngadalë, por suksesi nuk do të jetë larg. Surpriza tani do të vinë përmes punës, karrierës apo biznesit tuaj dhe do të krijojnë emocione të këndshme dhe arritje të kënaqësisë. Mund ta përdorni këtë muaj për prezantime, intervista për një punë të re edhe më shumë. Këtë muaj shumica e vëmendjes tuaj do t'i kushtohet fëmijëve dhe të rinjve në familje, pasi ata mund të shkaktojnë
gabime ose situata të pakëndshme për të cilat mbrojtja juaj si prind nuk mund të jetë e mjaftueshme. Ujori. Nëse keni lindur në shenjën e ujorit, do të përjetoni një konflikt apo një situatë tepër të pakëndshme që lidhet me një njeri që ndoshta jeton në një qytet tjetër. Ju do të merrni një ide ose sugjerim për një veprim të përgjithshëm nga një mik që duket joshse dhe realizueshme. Nëse është brenda ligjit veproni. Gjatë këtij muaji çdo lloj ngjarje në familjen tuaj është e mundur. Për çdo gjë do të ketë një arsye të caktuar dhe mbi të gjitha do të jetë për një të ardhme më të mirë. Divorci në familjen e të afërmve apo miqve do të hapë një faqe të re për të dy partnerët për një të ardhme më të mirë. Këtë muaj ju do të keni shumë raste të ndryshme për gëzim. Tani është me të vërtetë e rëndësishme të shijoni gjërat e vogla të jetës tuaj. Gra duhet të shmangin presionin psikologjik ose emocional të fëmijëve për çdo veprim ose veprim për të cilin ata janë kundër. Ju jeni duke realizuar një kolaps të madh në marrëdhënien tuaj. Peshqit. Në prill mund të angazhoheni në realizimin e ideve dhe planeve tuaja të guximshme. Ajo që ju keni konsideruar dhe përgatitur deri tani do të ndodhë. Ju keni pasur kohë të mjaftueshme për t'u përgatitur. Këtë muaj do të jeni në gjendje të ndihmoni miqt apo të afërmit tuaj që kanë probleme. Ndoshta ju do të jeni personi i duhur i cili do t'i jap këshillën e duhur, do të hap derën e duhur dhe ku dhe më pas do të vi vendimi. Ngjarjet e papritura në shtëpinë tuaj nuk duhet ju habisin këtë muaj. Ato do të shpejtojnë disa procese që lidhen me ndryshimet urgjente ose zhvendosjet. Nëse jeni përfshirë në një çështje gjyqësore që lidhen me një shtëpi ose një pronë, ky muaj do të jetë i mirë për zhvillimin e tij. Lajmet në lidhje me një problem serioz shëndetësor për një person që njihni do t'ju shqetësojnë. Për fat të keq, ka shumë të ngjarë që ai ose ajo jeton në një vend tjetër dhe një takim i drejtë për drejtë mes jush është i pamundur. Sa i përket punës tuaj këtë muaj, do të jetë pak më tensionuar se sa aktiviteti financiar i kompanisë ose vendi ku ju punoni. Për gratë e reja, muaj prill do të jetë një muaj rëndësishëm.